Peqeja Bektashiane Babar Recepit njofton gjithë komunitetin shqiptar se do të kremtoj darkën e Kurban Bajramit ditën e shtunë më 10 gusht duke filluar nga ora 5 pasdite. Donacion për $820. Darka është sponsorizuar nga Nancy Topulli, Ilir Hasani, Fatmir Adem, Hussein Alim dhe Mynyr Nazif. Jeni të gjithë të mirë pritur.